veshjet tradicionale çdo herë më shumë po kanë vëmendjen më të madhe. Kjo dhe për faktin si dizajnere si Kimeti Gashi, po din të sillin ato përmes modeleve çdo herë e më të veçanta. Zonja Kimeti me shtëpinë e saj të modës Tiara Fashion prezentoi koleksionin e ri të veshjeve tradicionale. Në këto veshje ra në sy punimet e bëra me dorë dhe kombinimi veshjeve tradicionale me elemente bashkohore e moderne. E ndërthurja e tradicionales me moderne në shpikëresht ajo që e bën zonjën Kimeti dhe shtëpinë e saj të modës që të sillin vazhdimisht prurje të reja. Traditën, se puna e gjysheve tana është shumë e bukur. Dhe unë është prej, na unë e mbre Ravecit, edhe na e kemi trashëgimi prej të parve, shto e kemi punë pundore. Unë veç kom pas me vazhdu. Vajzët reja ta rruin traditën, ta duan traditën, edhe shdo vajzë ta ketë të pakëtë një veshë në përdolapët e i veta. Se ja vlenë. Ai që e donë traditën, e donë edhe shqiptarinë. Nën përcjellin e dritave dhe prezentimin dinjitos të modeleve, fustanet arritën që të marrin vëmendjen e duhur nga të pranëshmet e që ishin të shumt. Në mesin e tyre dhe këngëtarja mirënjohur Shkurte Fejza, e cila një herët është edhe bashkëpunëtore afërt me Kimetën. Si për ju duket organizimi deri me tani? Deri me tani organizimi është shkëlqyshëm, edhe nuk kam dyshu, sepse Kimetja gjithmonë i bën gjërat bukur. Kam pëlqen, ka gjithë këto zonja që kanë ardhë me nderua, dhe unë po ndihem jashtëzakonisht mirë, sepse e kam bashkëpunëtore që thua ja dy dekada. Dhe është një grua e jashtëzakonshme, një shpirt artisti, po edhe një shpirt njeriu. Cila veshje tradicionale e juve ju pëlqen më tepër? Më pëlqejnë të gjitha veshjet që i kombinon Kimetja. Zakonisht më shumë është e prirur për të kombinuar traditën me modernën dhe i shkrin shumë bukur me një elegancë të papamet. Dhe mua më pëlqen kjo shumë. Bashpunoj me te, bëj zgjidhje gjithmonë dhe ndihem shumë e lumtur. Po ju Gresa, cila veshje tradicionale ju pëlqen më tepër? Më përgjithësi Titja Kimeti shquhet për kombinimin e veshjes tradicionale me modernën. Po ajo që ka unë e kisha cek është kur unë jam martu e kemi përdor bashkë xhubletën e punume nga zonja Kimeti, edhe prej atër e kom pa që ka hynë modë mande i këtu, kështu që xhubletën e kisha theksu sepse është edhe e vetëm jam duke të është tradicionale veç e jona, edhe në UNESCO është e mbrojtur. Po dhe këtë fustani është kombinim i xhubletës, pra ka shumë, po edhe pikrish për këte e vesha, sepse ndisha mirë. Edhe është një kombinim kuqezi, sepse jemi në muajin e shejtë të kombit tonë, edhe e vesha pikrisht për të. Ndryshe shumë bukur po do kënë të gjatë. Faleminderit. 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 E pasura dhe modelet e veçanta rikujtuan historinë dhe trashëgimin ton, veshje këto që nga dikush u provuan për herë të parë. Cila është pjesa preferuar e veshjeve tradicionale të tek? Mua më pëlqen shumë jelekt, jam kështu me
rhinestones. Edhe më pëlqen shumë. Po tregona pak se çfarë emocione apo çysh ndjeni ju kur e vesh në veshje tradicionale të vendit tonë? Më vjen shumë mirë se vet jam e joshtit, edhe nuk më vje shpesh me vesh veshje kumtare, edhe ndihem shumë krenar se kemi do veshje të bukura. Përveç se veshjeve të bukura, Tierra Fashion edhe një herë përcolli një mesazh të rëndësishëm, e që është ruajtja e trashëgimisë dhe identitetit shqiptar.